ceni se mir Allah çoşkun. Na kuşbaşı var ömür, çökerekli, kaşarlı, sucuklu, peynirli, bastırmalı, lahmacun, çorba var ömür. Valla mija și pohot pe Kosovo-s. Ama tabi rata işini dektu zaten. Taşlı din ayağına. Neki zana tako fiti mi zamanit kuala? Yok, mir şükürler olsun. Mir. Na punen geçeyim me kitoa kena. A vin tu şiptor şu me hangar bukmele? Tabi, şiptor, mas şum fik şiptor vi kitoa. Drogë i shqiptarit këtu është. Po djali jam shumë i forshit. Ky vllau jam është, ha. Ti jam më forshit. Shumë jo. Pak. Pak. A jeni mirë ju? Allah është mirë. Mirë jena. Çu s'po ka pasur i fëmijë? Mirë. A keni vije për Kosovën herë? Ka vije. Ha? Ju e sjeni. Ti na shkuat ti. Ju. Sa se. Por e s'kena shumë, shumë dhe tisa të dhja, që ata në si në shkumë janë. A kemi në shkua? Na si po lurë sa tabi, një të kjena. Unë e kom një bajëna, ka i bojë në shkom vjenë, në të bazorën. A kemi mi po selam të kujta tjenë kësë? Kretë selomët. Hepsin e selam janë, ajre, ajre, hepsin e selam. Niksar ka njës profileve të ndryshme. Disa punojnë terzi, disa punojnë bukpjeks, disa taksist, e qka jo. Bisedojmë edhe me njërin dhe taksistet më të vjetër në Niksar, me prijarin nga Kosova, do të ri në zirin. A, që shë ki emnin? Në zire kom emnin. Që sa vjetë punon me taksi? Unë më taksist jam ku, usta jam ku marri qa shpija. Më taksist jetë i da jonë. Sa shpija ke marru dhe i tashë? Vala, sa i s'ko nuk njëhen. Sa ku marrue? 100 e fermi? Jo, për mi, 200 e kusuri ku marrune. Shpia. 15 vjetë kërë mboja ku më njësë. Sot i ku mu 80 vjetë. Shë po folë mirë, se pas ka arru heqë? Jo. Ka të unë jo që ashtë të kretë që ka në arru heqë. Po prej Kosovë, të cilën venë, prej cilët venë inë atje? Ta në bivalak i lakë una. Baba jam bivalak i shumë. Dupi dhe lako e shkon, njoni shkon Qerkeze, njoni jatvinen, qatë shqiptare shkon. A je konë Kosovë në ere? Jo, kështë e pokur. A atë mërë malë, a ki që me shumë? Po, a kom qef, po, s'po bushkojnë. Hila sa më paku, po, me e më gjallë dhe diky. Së kuraj me ditë, kësë të e vela, një në s'ka posë, këtë në katë të të njo. Po, me e më mune, si që këmë gohë atina, më thamë. Qështë po ka përcepto me këta shqiptar me? Mirë, mirë, shumë mirë përshkujem. Mirë përshkujem, shumë. 105 shpijena nga që du të në në qitë. 205. Për 205 në gjoshta. Jem që du në qeherë. Edhe 100 jem katun, sa malë 1000 e kusurë. A i keni arru ato zakone që jemi konë për para në Kosovë? A i keni njajtë të krejtë? Jolla si keni arru, po. Se këshin pa po keqe, mire këshin pa po baba të jonë atje, shumë. Shumë këshin pa po. Sponsor i reportajëve ekskluzive nga Turqia, kolegji turk Mehmet Akil. Sa shpak me parë se këtu ka zetarë profileve të ndryshme, ka dhe taksisti cilët gjatë 24 orëve barti qytetarët në vendet ndryshme, si do mos e të fshatra. Ti si ki emrin? Jusuf. Që sa vjetë punon taksi? Që 23 vjetë. Para një e në jam kunën me kamion të madhë punësha. Që 43 vjetë e bëj këtë punën. A i bënë vetë shqiptarët, pa a edhe tjertë krejtë? Kusht të hypë kërë? Jo, kusht të hypë kërë? Hëpë shqiptarët, krejtë nuk i zgjellë bjarë. Kusht të hypë i bojë në krejtë? Vetë shqiptarët, jo, vetë shumë i zënë shqiptarët i bojë. A shtirë me kanë taksistë? Jo, miro. Prej Kosovë e prej cilë dhe në keni ardhjo këtu? Na
shërën e madhe kena pasë Prishtinën, ka dvog në shërën kena pasë Vëqitinën, Katunin, Bivolokin, edhe Kryshefin, na dy kabile i në ku, qëllole plakot. Për plakot rëshëm në Kryshef, do në Bivolak. Boba që atë e ke, boba për atje 13 vjeqë o këtu, boba e të ke mirë për atjehen, 1912 i në orë në këtu, në 14 i në shumë qatë katun, që jenë atë në bunën, je venali aty. Për atjet gjenë i në orë që të në që të shëher dhugën, këtu 205-206 pi jena, thëmin i këna rritë, i këna kënue, dojnë jënë punën me punë për punën, do në për punësh, na i në bunë pej, jo hyqë me të thoni derzhov, heralde, a pej derzhov i në bunë me këli, he? A pej derzhov e me këli jena, nep hyqë me rrugën, dhe a e të për punën me kërna që tu. Për ka përse vakti, jena plohë këgja. Kosova, a keni qef me? Shumë qef kom edhe me zhik edhe halja njetir për jaboj. Une kom një dhonër avukatin në Samod, vlovi këti denek bashkonit është, që i kene kom mërët për në atje. Halja për jaboj në menin, hele si vjetë shumë njetë li jena janë. Shumë qef po kena modhe, shumë janë, shumë me zhik të atjet jena, që kë edhe boba, deri në rritën një, deri dhe muhajgjer, kështë pahje këgja shumë. Së mujtën më shku ata, Kosovën e livdojshin fort, shumë mirë thëshin, halja në me zhigjena më dhe të me poj, edhe hasretin e jupe, më të në shqit, bitë halës i komun atje, a një farë mus plaku edhe ish atje qinë gjata, o konën një farë jah grabuësi, në ato dhondër e këna posë, të runat e tina ishin atje, ata ishin doktor të ashtë atje, deri në 66 i në dëgët me letra, masa një në kanë për letra, si në mujtë për dëgët, halja po kemë që me ditë ku janë ata. Në mu shumë më ardhën njerën në pasu mëmer, me juve, me një ma qatë ju, i gjojnë anë asë ata, kena që mu përpjekive të një. Onë në qënë, këtu njerë e milje, na hada shqiptarin se këna harruë, atë për farë zakonat atje i t'halja i bojna, me jemi e ke që marujena më hongëre, me pije, me të tona, halja i bojna. Shfar e mi e këtë akonë në manë shumë të ti? Mëlla, tash, më thonë kështë, në pasullin, në pilovën, në dyna shumë, edhe bukën e kalamët e hona halona shumë. Femrat kryesisht në Niksar ishin të veshura me fështjellak, ndërsa pleshtet dhe sot kanë veshje kombëtare shqiptare. Edhe pse fshat malor e kanë dëzhvilluar trafikun kështu që me mjetet e shumë të transportuese, kryen shërbimet e transportit për vizat të gjërat të Turqisë.